E dyta, po jo për garancia, është paga minimale të cilën e kemi vendosur në 30.000 lek tani më, 300.000 lek vjetra, dhe kemi ambicien të arrisim në vijim vit pas viti. Por pjesën se çfarë do të bëjmë, do ta trajtojmë gjërësisht në fazën e fundit të këtij mandati, kur do të shpalosim vizionin ton Shqipëria 2030 dhe planin ton të veprimit 2021-2025. Paga minimale 30.000 lek nuk është pikë mbritje, por është një stacion në një rrugë që vazhdon. Dhe sigurisht që paga minimale 30.000 lek nuk është një shumë për të pritur duart rokitje apo për të pritur lëvdata. Përkundrazi, është një shumë shumë sfiduese qoftë për subjektet që përfitojnë këtë pagë, qoftë për ne që duam të arrisim përfitimin e tyre. Por ama, krahasuar me ku ishim, jemi, si që shini dhe në grafik, ku e ku. Në 2013-ën kishte vetëm 22.000 lek pagë minimale, ku po të heqësh edhe sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, shifra bëhet absolutisht e papranueshme. Sot jemi në 30.000 lek dhe duhet u them të gjithëve atyre që janë përfituese të pagës minimale që duhet ta shohin këtë si një proces dhe si një stacion në një rrugë që vazhdon, jo si një pikë mbritje. Ambicia jo, pagën minimale të arrisim më tutje, dhe siç kemi arritur sot, fal gjithë përpjekjeve të bëra në gjithë këto vite, hap pas hapi, të zerojmë taksën për biznes dhe vogël, duke shkuar përtej premtimit të dhënë, sepse kemi krijuar më shpejt mundësinë për ta bërë këtë. Ashtu edhe njësoj si me këtë pozicion të posaçëm në rajon, duam të arrijmë në një pozicion të posaçëm edhe me pagën minimale në 4 vitet e ardhshme. Dhe e fundit, jo për nga rëndësia, për para se t'ia fjalën ministres për të bërë një pasqyrë më të detajuar për ju dhe për ata që janë të interesuar, kemi dyfishuar ndihmën ekonomike. Dhe ta mbajmë dyfish deri në fund të luftës me armikun e padukshëm, e ndërkohë do të synojmë dyfishimin e saj konstant deri në fund gjithkohës edhe pas përfundimit të kësaj lufte.